Nëse do t'i drejtoje 2 fjalë zemre njëri prej banorëve, kush do të ishte dhe çfarë do t'i thoje? Do t'i thoja një personit aty që sinqerisht e kam për zemër, sado që unë dhe ajo nuk jemi nuk shohim sy më sy për momentin, ajo nuk shef se unë e shoh akoma. Jam njëri 5 minutit edhe i le aty, a kupton? Do i thoja Selin që unë nuk jam armiku jot, aq. Deri ku mund të shkohet për lojë në Big Brother VIP? Nuk e kam menduar kur për të shku deri ku shkohet për lojë në Big Brother VIP. Qose ju e shihni që unë jam këtu i izolum në reflektim, a kupton? Atëherë unë kam kaluar çdo lloj limiti që mund të ketë Big Brother, po Big Brother është një forcë natyre që edhe unë po e mësoj gjatë çdo ditet. Kështu që do Zoti votoni me emrin po, edhe do Zoti e shikoni që a kam reflektuar apo jo. Nuk e di se deri ku mund shkohet, a kupton? Ka njerëz që këtu kanë shku deri të dhuna dhe janë akoma pjesë e kësaj. Formatit, aq. Unë gjë që unë se bëj dot kurrë. A je krenar për vizionin tënd brenda Big Brother VIP? Nuk jam krenar, jam pozitiv për vizionin tim, pra jam pozitiv për vizionin tim, nuk jam krenar do isha kur të kthej tavlën nga ana tjetër dhe të shkundet duhani akoma. Do me thënë që unë tregoj çik mirësjellje me banorët, por unë e kam treguar atë, po thjesht ato se lejojnë dot sepse më shohin një lojtar shumë të frikshëm, por nuk jam krenar për vizionin tim.